respektuar. Këtë njerëz të nuk i ushtim, ushtim për ti, na mëna mos më pajtu, se njerëz kur po s'po pajtuve, po thëjmë për shtimin. Po, prapë unë menej që është një prej njerëzve që nuk është që se një futbolin krejt. Për cjell. Kush e një mas mirë të futbolin në Kosovë, si pas të je fara? Kush, ekspertët dhe lamis. Ekspertat? Ekspertët dhe lamis e një e futbolin, sepse edhe në shëtë të ndërtu në ndërtesat, po se një atë lamin. Edhe ta shojnë sportin të ullutit do këtë kalaj, po nuk e njojnë. Asna, asna si, po më nëjë, si trenera, si shlejtar, si... Asna nuk e njojnë futbolin sa duhet. Po të e njojnë Faruk Bërderi sa den, sa të se shunën njën boba, të të gjosh me shunën njën boba në status Facebook. Qysh se në shunë? Uaris. Qysh aris? Uaris. Po je dojnë, po je dojnë, ke shkru, ka dhëm të muaj, ka qysh e qitë të bjerë dhe flakë me lëve, qka e më sëmë ka dhëm të muaj, qa shkrujën e? Po të shka... E pse shunën njën boba, ta shtu nuk e di ku Qysh i në reqet frizura, po, te po, mune të rafurë këtu veç, a i kam posë frizura të mira si kam posë. Po pëse si a jep dorën me thonë një lirë doja, për shambull është treniri maj mirë në Kosovë. Ku e sinë ti se akonë në dorën me? Publikisht do t'ja jep dorën. Publikisht, titulin. Publikisht. Riza, po hundi këtu më rapo. Po, ka thonë publikisht. Riza, jo, amo leci, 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 Riza mirë kisë titulin se ka më dojës. Me ty edhe me Ismet Munishin, unë jam boba, unë jam ky, unë jam maj, unë jam jep rezultate. Ty të thyrë pasyre ti. Po jep rezultate. Që bezin e lërë dhe me ty të thyrë pasyre gota, na tranur. Ja, ja, unë, po, po në dalë, unë publikisht thamë jam boba dhe unë perime jam boba. E tim këtë Kosova, këtë Po edhe dhe për mund është e dhe kam atë shtrejtë, këj titu i ti kam fitu më të mëtë. Edhe për boba. Për qa është boba i smeti? Qa ka fitu i smeti, bre? Po ajme nën që? Po që ajme nën? Qa ka fitu e dhlonë? Titu në kampion, titu në kampion. Se të kampion, bre? Titu në kampion. Sa të se ke shkujt boba? Qëre, nga më që e thamë. Unë e më pashkot që... Ja, ja, në pashkot që i një të prizurë në nadhës me qarë gjenë në është që kërë. Kësë për fëtë bëllë, bëllë, bëllë. Së është televizor pangjyra ke punë për ty. Ja, ja, më pashkot në në cilirë doja, ju kësha mojt juve kur, se ju kësha firë ty edhe i smetin. Për ditë nëra dhejtë marë një më kërë. Ja, a ju kërë në cilë. Shishit, shku, shishit, do të më koni Singapurit për këta me shkumja jep dorën. Vetë që është ju një jutash. Ne e këna përkro, edhe e këna lavdruhe. Normali kemi kritiku kërë konë një deklarat të cilën këna mi menu që nuk është në regull. Që kjo për nërysh e për rëzdojt atyre, nëse ti gjonë që nëse kemi përkro një gafim. Ekshe bot rene në Kosovës. Ti e këshirë nërysh e futbolës, ti të i qëtë lëpë në mëni për cilë krejtë. Se pikur.